Në një mbretëri të lavdishme, ku malet preqnin në retë dhe lumenjtë, u këndonin ninulla livadheve, jetonin dy princër, vëllezër nga njerku. Ata ishin si dita dhe nata, të lindur nën të njëjtën çati. Njëri sillte dritë, ndërsa tjetri lëshonte hije edhe aty ku shkëlqente dielli. Princi Leander ishte i ri, i pashëm dhe fisnik. Buzëqeshja e tij ngrohte oborrtarët, ndërsa bujaria e tij të gjithë popullin. I mençur përtej viteve të tij, ai fliste pak, por çdo fjalë e tij ishte e artë. Princi Furibon, vëllai nga njerku, ishte tjetër brumë. Me hundë të shtrembër, me sy gjëmbor, ai edhe shpirtin e kishte më të errët se qilari. Zilia e brente atë, ashtu si ndryshku hekurin. Leanderi e duronte vëllanë, por Furiboni nuk ia falte atij as bukurinë, as mirësinë. Dhe mbreti i vjetër, i dobët dhe besimlehtë, nuk e vinte re se si djali i errët thurte rrjetën pranë fronit. Zilia nuk fle. Ajo e bren shpirtin si krimbi molën. Furiboni nuk mund të dëgjonte se si populli lavdëronte Leanderin dhe vendosi të vepronte. Së pari, ai korruptoi shërbëtorët me ar dhe kërcënime, dhe ata u bënë sytë dhe veshët e tij në pallat. Pastaj iu përvesh punës kryesore. Çdo mbrëmje shkonte te mbreti i vjetër dhe i hiqte në vesh helm të ëmbël. Leanderi po mbledh njerëz besnikë, pëshpëriste ai. Ai dëshiron të të marrë kurorën. Çdo fjalë e Furibonit ishte një pikë helmi, e cila ngadalë, por me siguri, helmonte zemrën e babait kundër djalit më të mirë. Së shpejti, miqtë e Leanderit u dëbuan një nga një nga pallati. Princi i ndritur mbeti vetëm. Më e dhimbshme nuk ishte vetmia. Më e dhimbshme ishte të shihte se si babai, babai i tij i gjakut, i hiqte sytë ku takoheshin. Hija e Furibonit ra mbi pallat dhe çdo ditë bëhej më e dendur. Kur zemra ngushtohet brenda mureve të pallatit, këmbët të çojnë vetë larg. Leanderi shkoi në cepin më të largët të parkut mbretëror, atje ku rrugicat ishin mbuluar nga ferrat dhe shatërvanët kishin heshtur prej kohësh. Pranvera nuk kërkonte leje, lulëzonte rreth tij harlisur dhe ëmbël. Pemët e mollëve lëshonin petale mbi shpatullat e tij, zogjtë cicërinin në degë. Por princi nuk e shihte këtë bukuri. Vështrimi i tij ishte kthyer nga brenda, aty ku ishte strehuar një trishtim i rëndë. Ndoshta duhet të iki, mendonte ai. Të iki nga shtëpia ku jam bërë i huaj. Të kërkoj lumturinë në vende të largëta, meqë këtu ajo më ka kthyer shpinën. Pemët ishin miqtë e tij të vetëm. Ato dëgjonin heshtjen e tij dhe nuk e tradhtonin. Leanderi u ul në një stol guri dhe mbylli sytë. Papritur kërcitja e degëve dhe një bërtitje e vrazhdë thyen heshtjen. Leanderi kërceu dhe vrapoi drejt zhurmës. Pranë murit të vjetër kopshtari kishte ngritur lopatën mbi një gjarpër të madh. Ai ishte i bukur, ngjyrë smeraldi, me një shkëndijë të artë në luspa, dhe ishte zënë ngushtë në koshe. Krijesa e gjorë përpëlitej duke kërkuar shpëtim dhe nuk e gjente. Ndalo, bërtiti Leanderi, mos e vrit. Ai nuk të ka bërë asnjë dëm. Kopshtari uli lopatën dhe u zmbraps. Princi i dha një monedhë argjëndi dhe e largoi. Pastaj u ule në gjunjë dhe hapi me kujdes degët e shkures duke i hapur rrugën gjarprit. Ai nuk nxitoi. Rrëshqiti pranë dorës së tij, ngriti kokën dhe e shikoi Leanderin me një vështrim të gjatë dhe çuditërisht të kuptueshëm. Dhe pastaj u zhduk në gjelbërim, pa zhurmë, si një vegjim. Princi ende nuk e dinte se në këtë gjest të thjeshtë mëshire fshihej vetë fati i tij. Nata ra mbi pallat, por gjumi nuk po i vinte Leanderit. Ai rrinte shtrirë duke parë në errësirë dhe mendonte për të nesërmen, e cila nuk premtonte asgjë të mirë. Dhe papritur dhomën e mbushi një dritë, e ndritshme, jo tokësore, e gjallë. Ajo ishte më e ndritshme se 1000 qirinj dhe vinte nga hiçi, sikur vetë qielli kishte parë në dritare. Leanderi u ngrit ndenjur në shtrat dhe ngriu. Në mes të dhomës qëndronte një grua e mrekullueshme. Rrobat e saj shkëlqenin si vesa e mëngjesit, ndërsa gurët e çmuar në fustan vezullonin në ngjyrë të gjelbër dhe të artë, fiks si luspat e gjarprit. Mos ki frikë, Leander, tha ajo me një zë që ngjante me tingullin e një kambane argjendi. Unë jam Zana Xhanil dhe unë jam ai gjarpri të cilit ti i shpëtove jetën sot në kopshtin mbretëror. Princi donte të përgjigjej, por vetëm uli kokën në heshtje, fjalët e lanë atë. Zana Xhanil buzëqeshi dhe drita rreth saj u bë më e butë, më e ngrohtë. Ti tregove mirësi ndaj një krijese të pambrojtur, edhe pse zemra jote ishte plot trishtim, tha ajo. Kjo është e rrallë mes njerëzve, dhe veçanërisht mes princërve. Ajo ngriti dorën dhe në ajër ndritën vegjime. Male të arta, ushtri të fuqishme, mbretëri të pafundme, popuj të përkulur në nderim. Unë jam një zanë e fuqishme, Leander, kërko çfarë të duash. Unë mund të të bëj mbretin më të madh në tokë. Mund të të mbuloj me ar, të të jap jetëgjatësi. Një fjalë e imja dhe gjithë armiqtë e tu do të bien përmbys para teje. Vegjimet vezullonin duke joshur. Gjithë bota shtrihej te këmbët e tij, gati për t'u bërë prona e tij. Zana priste, e qetë dhe e gjithëdijshme. Leanderi heshti gjatë. Ai shikonte malet e arta dhe kurorat, por sytë e tij kërkonin diçka tjetër, atë që nuk mund as të blihet, as të pushtohet. Vegjimet u shuan. Leanderi ngriti sytë te Zana dhe foli qetë, por vendosmërisht. Ju falënderoj, zonjë, por pushteti dhe ari nuk do të më sjellin lumturi nëse zemra ime nuk është e qetë dhe rreth meje ka zili dhe gënjeshtër. Malet me ar nuk do të ma blejnë besimin e babait. Ushtritë nuk do ta dëbojnë trishtimin. Zana anoi pak kokën duke dëgjuar. Unë kërkoj tjetër gjë, vazhdoi Leanderi, më bëj një lutinë, një shpirt të padukshëm dhe të lirë, që të mund të kaloj përmes mureve, të zhvendosem menjëherë ku të dëshiroj, jo për hir të fuqisë, por për të mësuar të vërtetën që ma fshehin, për të bërë mirë duke mbetur i pavënë re. Për të qenë i lirë nga ligësia e të tjerëve. Ai kërkoi një dhuratë që do ta bënte hije, por një hije të aftë për të sjellë dritë. Zana heshti një çast, pastaj në sytë e saj u ndez një admirim i sinqertë, çfarë princi nuk kishte parë ndonjëherë. Ti je i mençur, Leander, tha Zana, dhe zëri i saj tingëlloi nga gëzimi. Më i mençur se shumë mbretër. Ajo zgjati pëllëmbën dhe në të qëndronte një kësulë e vogël e kuqe, e hijshme si lule, me një pendë çafke të bardhë. Ja dhurata jote. Vëre atë Dhe do të bëhesh i padukshëm për të gjithë të gjallët. Rrotulloje pendën dhe menjëherë do të gjendesh ku të dëshirosh, qoftë edhe në fund të botës. Pastaj Zana preku xhaketën e tij. Dhe tjetra, që tani e tutje në xhepat e tu do të ketë gjithmonë aq ar sa duhet për vepra të mira. As më shumë dhe as më pak. Drita shkëlqeu dhe u shuaj. Zana u zhduk sikur të mos kishte qenë aty. Leanderi qëndronte vetëm në dhomën e errët, ndërsa në duar mbante kësulën e vogël të kuqe, çelësin drejt lirisë dhe aventurave që ai ende nuk mund t'i imagjinonte. Sapo u shuan hapat e Zanës, Leanderi mori kësulën dhe me zemër të ngrirë e vuri në kokë. Ai u afrua te pasqyra dhe u spraps. Në xhamin e turbullt nuk kishte askënd. Dhoma, qiriri, koltuku, por asnjë gjurmë e princit. Ai ngriti dorën dhe nuk e pa atë. Atëherë ai shtyu derën. Dy roje rrinin anash, të dy shikonin drejt përpara, pa lëvizur. Leanderi kaloi mes tyre si një puhi. Ai ecte përmes pallatit si fantazmë dhe për herë të parë ndihej jo si princ i prangosur nga etika, por si erë e lirë. Shërbëtorët pëshpërisnin pa u fshehur. Oborrtarët hiqnin maskat duke menduar se nuk i shihte askush. Pallati i hapte atij sekretet e veta njërin pas tjetrit. Leanderi buzëqeshi. Liria mbante erë ajër nate dhe aventurë. I padukshëm Leanderi hyri në sallën e fronit. Furiboni përkulej te veshi i mbretit të vjetër dhe fytyra e tij ishte maskë e dhembshurisë së rreme. Babai dëgjonte duke tundur kokën, i lodhur, i mashtruar. Leanderi shtrëngoi grushtet. Ai mund të bërtiste të vërtetën. Mund ta demaskonte vëllanë pikërisht këtu. Por jo. Hakmarrja do ta helmonte atë jo më pak sesa zilia helmoi Furibonin. Ai u kthye në dhomat e tij dhe shkroi një pusullë të shkurtër. Baba, po iki të udhëtoj. Mos më kërko. Të dua. Pastaj vuri kësullën e kuqe, preku pendën e çafkës dhe pëshpëriti. Atje ku mbretëron paqja dhe bukuria. Dhoma ndriti dhe u boshatis. Leanderi i la vëllai intrigat dhe ligësinë e tij, ndërsa vetë u zhduk nga pallati pa zhurmë, si mjegulla e mëngjesit. Detet dhe oqeanet kaluan nën të si pëlhura mëndafshi, blu, të gjelbra, të argjendta. Dhe pastaj ai e pa atë. Ishulli shtrihej mes valëve të kaltra, si një gur i çmuar në kornizë shkume. Leanderi zbriti në kopshtin e mbytur në lule, të cilat nuk i njihte asnjë botanist, të kuqe, të arta, vjollcë, që lëshonin një aromë nga e cila të merreshin mendtë. Zogjtë e parajsës këndonin në degë aq ëmbël sa të vinte të qaje nga gëzimi. Ky ishte ishulli i kënaqësive të qeta. Një botë ku koha rridhte më ngadalë, ndërsa ajri ishte i mbushur me qetësi. Këtu mbretëronte pranvera e përjetshme, as grabitqarë, as stuhi, as luftra. Vetëm harmoni, nga e cila ishte çmësuar zemra e tij e rraskapitur. Para tij shkëlqente pallati prej guri të bardhë i mbuluar me trëndafila. Leanderi hoqi kësulën dhe mori frymë thellë. Shpirti i tij më në fund pushoi së dhemburi. Leanderi vuri kësulën dhe i padukshëm eci gjatë rrugicave të pallatit të bardhë. Dhe atëherë ai e pa atë. Ajo ecte nëpër kopsht e rrethuar nga shoqëruese, e lehtë si petale që e mbart era. Flokët e errët i derdheshin mbi supe, ndërsa sytë i kishte sikur në to ishte mbledhur gjithë qielli i ishullit. Çdo lëvizje e saj merrte frymë nga mirësia dhe hiri, të cilat nuk mund as të mësohen përmendsh, as të imitohen. Leanderi ngriu. Mes gjithë mrekullive të këtij ishulli, ajo ishte mrekullia më kryesore, dhe zemra e princit të padukshëm rrahu aq fort sa ai u frikësua se mos e dëgjonin. Ai mund ta hiqte kësulën, t'i dilte përpara, të thoshte emrin e tij. Por diçka e ndaloi, ndonjë sekret që mbështillte prinqeshën si një vello e hollë. Dhe Leanderi mbeti hije, i paaftë as të largohej, as të afrohej. I padukshëm Leanderi ecte pas prinqeshës, duke përpirë çdo fjalë të saj. Dhe këto fjalë e plagosën atë. Sa mirë që në ishullin tonë nuk ka burra, u thoshte ajo shoqërueseve. Nëna tregonte. Këta janë krijesa mizore, të vrazhda. Ata sjellin vetëm dhimbje dhe shkatërrim. Ku shkel burri, aty ka luftë, mashtrim dhe lot. Shoqërueset tundnin kokën. Prinqesha vazhdonte dhe zëri i dridhej. Unë kam frikë prej tyre. Kam frikë deri në drithërim, edhe pse nuk kam parë kurrë. Për mua burri është një përbindësh nga përralla e frikshme, të cilin është më mirë të mos e takosh kurrë në realitet. Ajo jetonte në parajsë, por kjo parajsë ishte e rrethuar me murin e frikës dhe pas këtij muri nuk banonin njerëz, por monstra. Leanderi uli kokën. Humnera mes tyre doli më e thellë se çdo det. Ai mund të ishte i padukshëm, por si të bëhej jo përbindësh? Leanderi qëndroi gjatë mes pemëve të lulëzuara dhe mendimet e tij përpëliteshin si zog në kafaz. Të heq kësulën? Të shfaqem? Jo. Ajo do të zbehet, do të bërtasë, do t'i bjerë të fikët dhe do të më urrejë para se unë të arrij të them qoftë edhe një fjalë. Nuk duhet thyer bota e tjetrit me një goditje, qoftë edhe nga dashuria. Do të veproj ndryshe, vendosi ai. Do të bëhem miku i saj i padukshëm, engjëlli që ajo nuk do ta shohë, por do ta ndjejë. Do të kujdesem për të, do t'i dhuroj gëzime të vogla. Dhe ditë pas dite, pikë pas pike, do ta mësoj me mendimin se jo gjithçka mashkullore në këtë botë është mizori dhe vrazhdësi. Se dashuria mund të jetë e butë, ndërsa shpirti mashkullor fisnik. Ai vendosi ta fitonte zemrën e saj jo me sulm, por me rrethim butësie, duke mbetur i padukshëm derisa ajo vetë të dëshironte ta shihte. Rruga pritej të ishte e gjatë, por Leanderi ishte i duruar. Dhe dashuria, siç dihet, di të presë më mirë se të gjithë në botë. Një mbrëmje, prinqesha ishte ulur në kopsht dhe fytyra e saj ishte e trishtuar. As zogtë e parajsës nuk arrinin ta gëzonin. Leanderi vuri re në belveder një lahutë të harruar. Ai e mori me kujdes me duart e padukshme dhe preku telat. Melodia lindi vetë, e butë si drita e parë e agimit. Ajo rrihte nga zbrazëtia, por ishte më e plotë dhe më e gjallë se çdo orkestër. Pastaj Leanderi filloi të këndonte. Lehtë, me zë kadifeje, një këngë për dashurinë që nuk kërkon asgjë në këmbim, por vetëm dhuron dhe ngroh. Shoqërueset ngrinë. Lahuta pezullonte në ajër dhe telat e saj tingëllonin vetvetiu. Këta janë shpirtrat e mirë të ishullit, pëshpëriti një nga vajzat. Prinqesha nuk u përgjigj. Ajo dëgjonte duke mbajtur frymën dhe në faqe i rrëshqiti një lot, jo nga hidhërimi, por nga diçka e panjohur, e ngrohtë, të cilës ajo ende nuk ia dinte emrin. Zemra e saj për herë të parë pas shumë vitesh u mbush me qetësi. Që nga ajo mbrëmje mrekullitë nuk pushuan. Çdo mëngjes, prinqesha gjente te shtrati i saj diçka të mahnitshme. Fillimisht një buqetë lulesh që ishulli nuk i njihte, blu si qielli i mesnatës, me petale që vezullonin nga vesa. Më pas një shportë me fruta të huaja, të ëmbla dhe aromatike. Ditën e tretë, një gjerdan perlash, i butë si drita e hënës e ngrirë në pika. Shoqërueset bënin habi dhe ngrinin hamendësime. Rojet betoheshin se askush nuk ishte hyrë në dhoma. Dyert ishin të kyçura, dritaret të mbyllura, ndërsa dhuratat shfaqeshin sikur t'i sillte vetë ajri. Është një shpirt, pëshpëritej në oborr, një shpirt i mirë, i dashuruar me prinqeshën. Ajo buzëqeshte qetë dhe e mendueshme. Asaj i pëlqente ky mik i panjohur, bujar dhe i butë. Çdo mëngjes sillte një mrekulli të re të vogël dhe ajo binte në gjumë duke hamendësuar se me çfarë do ta habiste të nesërmen. Prinqesha u mësua me mrekullitë. Ajo nuk dridhej më kur dëgjonte muzikë nga hiçi, por i buzëqeshte asaj si një miku të vjetër. Leanderi e kuptoi. Erdhi koha për hapin tjetër. Ai gjeti në kështjellë bojëra, furça dhe kanavacë. Priti natën, kyçi dyert e salës së zbrazët dhe iu përvesh punës. Duart e padukshme drejtonin furçën, por çdo lëvizje ishte plot dashuri të dukshme. Ai pikturonte veten, por jo si princ i frikshëm me parzmore, por si djalosh me lahutë në duar. Sy të mirë, buzëqeshje e butë, vështrim i drejtuar te dikush jashtë kanavacës, te ajo. Ai futi në portret jo vetëm mjeshtërinë, por edhe shpirtin, duke shpresuar se bojërat do të thoshin atë që ai nuk guxonte ta thoshte me zë. Në agim piktura ishte gati. Leanderi bëri një hap prapa. Nga kanavaca nuk shikonte një luftëtar, as një mbret, por një njeri që di të dashurojë. Mbetej vetëm të gjente momentin e duhur që ajo ta shihte. Në mëngjes, prinqesha hyri në dhomën e saj dhe ngriu. Në kavale te dritarja qëndronte një portret, dhurata e re e mikut të padukshëm. Nga kanavaca shikonte një djalosh, jo përbindësh, jo bishë, një djalosh me lahutë, me sy të ngrohtë si mbrëmje vere dhe buzëqeshje që të bënte të buzëqeshje mbrapsht. A është vërtet ai? pëshpëriti prinqesha. Ajo u afrua më shumë. Kaloi gishtat mbi kornizë duke mos guxuar të prekte kanavacën. Ky vështrim shkatërroi murin e frikës së saj më shpejt se çdo dash. Para saj nuk ishte monstra nga përrallat e nënës, por dikush i butë dhe i vërtetë. Gjithë ditën ajo kthehej te portreti. Ulej përballë, heshtte gjatë dhe në heshtje zemra e saj ndryshonte. Nga mbrëmja ajo e kapi veten në një mendim nga i cili u skuqën faqet. Sikur ai të ishte i vërtetë? Një ditë prinqesha ndaloi në mes të kopshtit dhe tha në zbrazti, Faleminderit miku im misterioz, për muzikën, për dhuratat, për portretin. Ti je kaq i mirë me mua. Kush je ti? Leanderi qëndronte dy hapa larg. Zemra e tij rrihte fort. Ai mori guxim dhe u përgjigj. Unë jam ai që dëshiron të të shoh të lumtur, tha ai qetë, dhe zëri i tij tingëlloi butë si shushurima e gjetheve. Prinqesha u drodh, por nuk u frikësua. Zëri ishte i ngrohtë dhe në të nuk ishte asgjë kërcënuese. Më trego diçka, kërkoi ajo duke u ulur në stol. Dhe Leanderi tregoi. Për vendet e largëta ku malet prekin yjet. Për detet që ndryshojnë ngjyrë me agjimin. Për njerëzit e aftë për besnikëri dhe butësi. Ai nuk e tha emrin e tij dhe nuk tha se kush ishte. Por çdo fjalë ishte e vërtetë. Ata flisnin për yjet dhe erën, por në të vërtetë flisnin për veten. Dhe në këtë dialog të padukshëm lindi një lidhje më e fortë se çdo zinxhir. Kur ai heshti, princesha pëshpëriti, Eja nesër. Ditët rridhnin si mjaltë, ëmbël dhe pa nxitim. Çdo mbrëmje princesha nxitoi në kopsht dhe çdo mbrëmje zëri i ngrohtë e takonte atë nga zbrazëtia. Ajo dashuroi zërin, shpirtin, imazhin në portret. Dashuroi atë që nuk e shihte, por e njihte më mirë se veten. Frika ndaj burrave u shkri si bryma nën diellin e pranverës. Atje ku më parë jetonin përbindëshat, tani jetonte ai, i butë, i mençur, pafundësisht i mirë. Shfaqmu, kërkonte ajo gjithnjë më shpesh. Unë nuk kam më frikë. Leanderi i dëgjonte këto fjalë dhe ishte i lumtur. Por lumturia përzihej me ankthin. Së shpejti do të duhej të hiqte kësulën, të bëhej i dukshëm, i vërtetë. Po sikur ajo të kishte dashuruar një ëndërr dhe e vërteta ta zhgënjente. Dhe megjithatë, zemra e saj ishte një derë e hapur që priste mysafirin. Ai nuk mund të vonohej më. Por ndërsa në ishull lulëzonte dashuria, përtej detit po mblidhej stuhia. Furiboni rrëmbeu fronin e babait. Mbreti i vjetër vdiq, pa e pritur kthimin e Leanderit. Princi me hundë të shtrembër u bë mbret, por pushteti i dukej pak, si ujkut i duket pak një dele. Një ditë spiunët sollën lajmin. Larg në oqean shtrihet një ishull i pasur, ku nuk ka as ushtri, as mure kështjellash. Dhe atje sundon një prinqeshë, e re dhe e bukur. Lakmia dhe epshi shpërthyen te Furiboni si zjarr në pyll të thatë. Ai goditi me grusht tavolinën. Ishulli do të jetë i imi. Edhe prinqesha gjithashtu. Ai urdhëroi të përgatitej një flotë e madhe, 100 anije me vela të zeza. Hija e Furibonit, e gjatë dhe e zezë, u zgjat mbi det, duke kërcënuar të mbulonte kopshtin e parajsës, të cilin ai e konsideronte prenë e tij. Mëngjesi nisi me britmën e rojës, Vela! Vela të zeza në horizont! Banorët vërsuan në breg dhe ngrinë, deti u nxi nga anijet. Ato ishin aq shumë, sa horizonti u zhduk, sikur e gëlltiti errësira. Topat dhëmbëzonin nga bordet, ndërsa në kuverta shkëlqenin parzmoret e qindra ushtarëve. Ishulli, që nuk e njihte fjalën luftë, u drodh. Gratë shtrëngonin fëmijët pas vetes, pleqtë tundnin kokat. Ata nuk kishin as ushtri, as mure, as shpata. Vetëm lule, zogj dhe heshtje, të cilën tashmë e griste gjëmimi i largët i daulleve. Prinqesha qëndronte në ballkon, e zbehtë si mermer. Era ia prishte flokët, ndërsa sytë nuk i shqiteshin nga muri i zi i velave. Makthi i saj më i keq po merrte trajtë. Burra mizorë po vinin këtu, për të grabitur, për të shkatërruar, për të marrë. Në pallat mbretëroi kaosi. Shoqërueset qanin, të mbledhura në koshe si zogj të trembur. Këshilltarët vërtiteshin nëpër salla, por çfarë mund të bënin ata? Në ishull nuk kishte asnjë shpatë. Prinqesha qëndronte në mes të kësaj çmendurie, e vetmja që nuk qante, por duart i dridheshin. Nuk kishin ku të iknin. Anijet e rrethuan ishullin me një unazë të zezë, të hekurt, të pamëshirshme. Miku im, thirri ajo duke iu drejtuar zbrazëtisë, a je këtu? Më ndihmo! Heshtje. Askush nuk u përgjigj. Të lutem, pëshpëriti ajo përsëri. Heshtje. As zë, as muzikë, as pëshpërimë. Dukej sikur edhe shpirtrat e mirë kishin ikur nga ishulli duke ndjerë rrezikun. Frika e saj nuk ishte për veten, por për botën e saj që po shembej para syve. Dhe ajo thërriste atë që nuk e kishte parë kurrë, si shpresën e saj të fundit. Po shpresa heshtte. Barkat e para tashmë ishin nisur nga anijet. Lopatat çanin ujin duke afruar fatkeqësinë me çdo goditje. Dhe atëherë, pranë veshit, ajo e dëgjoi atë. Mos ki frikë, princeshë, unë jam këtu, nuk të kam braktisur. Zëri ishte i njëjti, i ngrohtë, i njohur, por tani në të tingëllonte çelik. Sa të jem gjallë, asnjë armik nuk do të shkelë në këtë breg. Unë do të mbroj ty dhe popullin tënd. Më beso. Princesha shfryu, për herë të parë gjatë kësaj dite të frikshme. Lotët vërsuan, por ata ishin lotë lehtësimi. Përreth ziente kaosi, britma, vajtime, gjëmimi i topave të largët. Por zëri ishte i qetë, si shkëmb në mes të stuhisë. Fjalët e tij u bënë mburojë e padukshme rreth saj dhe ajo e kuptoi. Qoftë edhe një zë i vetëm mund të jetë më i fortë se një ushtri e tërë, nëse në të tingëllon dashuria e vërtetë. Të besoj, pëshpëriti ajo. Të besoj. Barkat u përplasën në rërën e bardhë dhe heshtja e ishullit u thërmua. Qindra ushtarë u derdhën në breg, të rëndë, të prangosur në hekur, me fytyra të shtrembëruara nga lakmia. Ata shkelnin me çizme të pista lulet që rriteshin pranë ujit dhe qeshnin duke parë rreth e rrotull. As mure, as shpata, bërtiste njëri. S'kemi as me kë të zihemi. I fundit zbriti Furiboni. Parzmoret e zeza shkëlqenin si guaskë brumbulli, ndërsa hunda e shtrembër drejtohej nga qielli. Ai e vështroi ishullin me sytë e pronarit që tashmë po numëronte prenë. Kjo parajsë tani është e imja, tha ai nëpër dhëmbë, dhe princesha do të bëhet gruaja ime, me hir ose me pahir. Daullet ranë. Ushtarët u rreshtuan dhe u nisën drejt palatit, një lumë i zi hekuri që zvarritej mbi kopshtin e lulëzuar. Zogjtë e parajsës heshtën dhe madje edhe era pushoi duke mos guxuar të merrte frymë. Dhe atëherë filloi uragani. Rreshti i parë i ushtarëve u rrëzua sikur të ishte korrur nga një dorë e padukshme. Shpatat fluturonin nga pëllëmbët, helmet binin nga kokat, mburojat çaheshin më dysh dhe rreth e rrotull nuk kishte askënd. Leanderi sulej përmes rreshtit, i padukshëm, i pakapshëm, i vrullshëm si rrufeja. Një goditje dhe dhjetëra luftëtarë fluturojnë përtokë. Një rrotullim i pendës dhe ai është tashmë në fundin tjetër të kolonës duke rrëzuar flamurtarët. Edhe një rrotullim dhe topat kthehen me grykë nga qielli, sikur t'i ketë përdredhur dora e një gjiganti. Paniku mbërtheu ushtrinë më shpejt se murtaja. Magji! bërtisnin ushtarët. Këtu ka demonë, shpirtra! Të verbuar nga frika, ata vërsuan mbi njëri-tjetrin, duke marrë shokët për armiq. Rreshti u shpërnda si kështjellë rëre nën valë. Ushtria e frikshme u kthye në një tufë të trembur që vërtitej mes luleve, të cilat vetë i kishte shkelur. Furiboni bërtiste duke u skuqur, por askush nuk e dëgjonte. Ai ishte një vorbull hakmarrjeje, dora e padukshme e drejtësisë, dhe i vetëm vlente sa një mi. Leanderi nuk vriste, ai fitonte, dhe kjo ishte e mjaftueshme. Në mes të kaosit, Furiboni ende përpiqej të komandonte. Ai kapte ushtarët që iknin për shpatullash, i godiste me shpatë, bërtiste deri në ngjirje. Ndaloni, frikacakë, kjo është thjesht erë. Por era e gjeti vetë atë. Një dorë e padukshme ia shkuli shpatën nga gishtat Furibonit, lehtë si pendë. Helmeta i fluturoi nga koka dhe u rrokullis në bar. Dhe pastaj, një shuplakë e tingëllueshme, e fortë i dogji faqen. Zhduku, vëlla, u dëgjua zëri pranë veshit, i qetë dhe i frikshëm. Këtu nuk ke vend. Furiboni u zbeh. Ai e njohu atë zë, zërin nga e kaluara, zërin e atij që e konsideronte të thyer dhe të dëbuar. Goditja e dorës së padukshme nuk goditi trupin, por krenarinë, dhe ajo u thërrmua në pluhur. Tirani u zbraps, u kthye dhe vrapoi. I pari. Më shpejt se të gjithë. Drejt barkave. Drejt detit. Larg ishullit ku fantazma e vëllait doli më e fortë se një ushtri e tërë. Arratisja e mbretit theu ushtrinë. Ushtarët hodhën shpatat, mburojat, flamujt dhe u vërsulën drejt ujit. Ata hidheshin në valë, kacavirreshin në barka, duke shkelur dhe mbytur njëri-tjetrin në panik të verbër. Anijet ngrinin spirancat pa pritur ata që kishin mbetur pas. Velat e zeza që në mëngjes kërcënonin me vdekje, tani zvarriteshin pas horizontit, të mjerueshme dhe qesharake, si sora të lagura. Leanderi qëndronte në breg, roje e padukshme, fitimtar i vetmuar. Ai shikonte se si treteshin në largësi velat e fundit dhe shfryu lehtë. Asnjë banor i ishullit nuk u lëndua. Asnjë lule nuk u këput, vetëm u shtyp. Deti u bë sërish i pastër dhe valët i lanë gjurmët e pushtuesve nga rëra e bardhë. Zogjtë e parajsës filluan të këndonin sërish, me ndrojtje, pastaj gjithnjë e më fort, sikur provonin zërin pas një heshtjeje të gjatë. Princesha zbriti me vrap shkallët e pallatit pa pritur suitën. Shoqërueset nxitojnë pas saj duke qeshur, duke qarë, duke përqafuar njëra-tjetrën. Kopshti ishte i mbushur me armë të braktisura. Shpatat dhe mburojat dergjeshin mes luleve të shtypura, qesharake, tashmë jo të frikshme, si dhëmbë të rënë dragoi. Por armiq nuk ishte. Asnjë. Princesha ndaloi në mes të rrugicës, shtrëngoi duart në gjoks dhe thirri, fort, kumbueshëm, pa pasur turp nga lotët. Ku je, shpëtimtari im? Shfaqmu! Unë dua të të shoh, atë që mbrojti ishullin tim, popullin tim, jetën time. Zëri i saj fluturonte mbi kopsht, duke kërkuar atë që u bë mur mes saj dhe fatkeqësisë. Në të tingëllonte mirënjohja, butësia dhe padurimi. Ai lloj që lind kur zemra tashmë e di përgjigjen, por ende nuk e sheh atë. Leanderi nuk e dëgjonte zërin e saj. Beteja me një ushtri të tërë ia kishte shteruar të gjitha forcat deri në pikën e fundit. Ai u end në thellësi të kopshtit dhe gjeti një belveder të qetë, të mbuluar me jasemin. Këmbët nuk e mbanin. Duart i dridheshin. Ai u ul në stolin prej guri dhe mbylli sytë. Bënte vapë. Djersa i mbulonte balin. Pa u menduar, ai çoi dorën te koka dhe hoqi kësulën e kuqe, thjesht për të fshirë fytyrën. E vuri atë pranë, mbi gurin e ngrohtë. Në të njëjtin çast, u bë i dukshëm një djalosh me xhaketë të pluhurosur, me fytyrë të lodhur dhe gërvishtje në duar. I zakonshëm, i vërtetë, i gjallë. Ai donte ta vinte kësuljen sërish, por gjumi e mundi më parë, i rëndë dhe i papërballueshëm. Leanderi fjeti gjumin e njeriut të drejtë që kishte dhënë të gjitha forcat për atë që donte. Princesha ecte nëpër kopsht duke kontrolluar çdo cep. Dhe papritur ndaloi sikur të ishte përplasur me një mur të padukshëm. Në belveder, mes jaseminit të bardhë, flinte një djalosh. Ajo e njohu atë menjëherë. Të njëjtat tipare, të buta, fisnike, që e shikonin nga portreti. Por tani ai nuk ishte i pikturuar. Ai merrte frymë. Gjoksi i tij ulej dhe ngrihej qetë, ritmikisht. Flokët ishin shprishur, në xhaketë kishte pluhur dhe gjurmë beteje. Duart, që pak më parë shpërndanin një ushtri të tërë, tani pushonin mbi gjunjë të gërvishtura, të lodhura. Gjumi ia kishte hequr padukshmërinë dhe ajo e pa heroin e saj ashtu siç ishte, të vërtetë dhe të mrekullueshëm në këtë vërtetësi. Princesha u ul pranë. Zemra i rrihte aq fort, sa kishte frikë se mos e zgjonte. Ajo shikonte fytyrën e tij dhe kuptonte se asnjë portret nuk mund të transmetonte kryesoren. Ai luftoi për të. Çdo gërvishtje në duart e tij ishte një fjalë dashurie e shkruar pa bojë. Ajo u ul në gjunjë pranë stolit, lehtë, siç ulet një petale. Frikë nuk kishte. Asnjë pikë. Sikur të mos kishte ekzistuar kurrë. Princesha shikonte djaloshin që flinte dhe ndjente se si gjithçka që i kishin mësuar, të gjitha përrallat për përbindëshat, të gjitha paralajmërimet, shkërmoqeshin në pluhur para një të vërtete të thjeshtë. Ai ishte këtu. Ai luftoi për të. Leanderi lëvizi. Ndjeu ngrohtësi, afërsi, aromën e luleve dhe hapi sytë. Gjëja e parë që pa ishte fytyra e saj. E përkulur, e mbuluar nga dielli. Dhe në sytë e saj asnjë tmerr. Vetëm butësi. Vetëm mirënjohje. Vetëm dashuri. Ajo zgjati dorën, jo drejt monstrës, por drejt mbrojtësit të cilin e njihte dhe e donte ende pa e parë. Leanderi buzëqeshi. Dhe për herë të parë, atij nuk i duhej kësula. Ai edhe pa të ishte në vendin e tij. Leanderi u ngrit dhe mori me kujdes dorën e saj në të tijën. Unë duhet të të tregoj gjithçka, tha ai. Unë jam princi Leander. Erdha në këtë ishull nga larg, duke ikur nga ligësia dhe gënjeshtra. Të pashë dhe u dashurova. Por ti kishe frikë nga burrat dhe unë nuk guxova të shfaqesha. Ai fliste qetë duke e parë në sy. Muzika, dhuratat, portreti, zëri në kopsht, të gjitha këto isha unë. Doja të bëhesha miku yt para se të bëhesha i dashuri. Doja që ti të njihje shpirtin tim më parë se fytyrën time. Ai i hapi asaj jo vetëm fytyrën, por edhe zemrën. Dhe në këtë rrëfim Nuk ishte asnjë fjalë gënjeshtër. Princesha dëgjonte dhe buzëqeshte. Çdo fjalë e tij binte në vend, si pjesa e fundit e mozaikut që ajo e ndërtonte në zemrën e saj që nga melodia e parë e dëgjuar. Leanderi u ul në një gjuri, drejt e në tokën e ngrohtë të kopshtit, mes jaseminit dhe trëndafilave. Bëhu gruaja ime, tha ai thjesht, pa fjalë të mëdha. Gjithçka kryesore tashmë ishte thënë. Princesha qeshi, me dritë, e lumtur, siç qeshin fëmijët që marrin atë për të cilën nuk guxonin të pyesnin. Po, u përgjigj ajo. Unë dashurova shpirtin tënd kur ishe i padukshëm. Dashurova zërin tënd, mirësinë tënde, muzikën tënde. Dhe tani shoh se edhe fytyra jote është po aq e bukur sa veprat e tua. Nuk më duhet asgjë më shumë. Ajo i zgjati të dyja duart dhe ai u ngrit. Dashuria e tyre, e nisur në heshtje dhe fshehtësi, tingëlloi me zë të plotë. Dhe ishulli e dëgjoi. Zogjtë kënduan më fort, lulet u kthyen nga ata, ndërsa era mori të qeshurën e tyre dhe e çoi mbi det. Apo Furiboni? Ligjësia hëngri vetveten. Ai u kthye në shtëpi me mbetjet e armatës së thyer, pa lavdi, pa pre, pa nder. Ushtarët i treguan popullit të vërtetën. Mbreti i tyre iku i pari, duke e lënë ushtrinë në mëshirën e shpirtit të padukshëm. Populli, tashmë i rraskapitur nga mixhoria e tiranit, u ngrit. Furibonin e rrëzuan brenda një nate, qetë dhe përfundimisht siç shuhet një qiri. Froni që mbahej me forcë u shemb sapo forca shteroi. Dhe së shpejti erdhi lajmi, Princi Leander është gjallë. Dhe atëherë populli e thirri atë një zëri me gëzim, siç thërrasin pranverën pas një dimri të gjatë. Leanderi pranoi kurorën e babait dhe bashkoi mbretërinë e lindjes me ishullin e kënaqësive të qeta. Dy botë, të lidhura nga dashuria, u bënë një dhe mençuria sundonte në të dyja. Leanderi dhe prinqesha e tij sunduan me mençuri dhe gjatë. Mbretëria e tyre lulëzonte si ai kopsht ku ata gjetën njëri-tjetrin, bujarisht, bukur, pa asnjë gjemb. Kësulën e kuqe Leanderi e fshehu në thesar, pranë kurorës, por më thellë. Ai nuk kishte më çfarë të fshihte dhe as nga kush të fshihej. Ai u bë mbret i dukshëm për të gjithë, por për të mbeti përgjithmonë ai engjëll i padukshëm që e mësoi atë të mos kishte frikë të dashuronte. Dhe historia e tyre u bë legjendë, për atë se forca e vërtetë e burrit nuk është te shpata dhe as te bërtitja. Ajo është te durimi, te kujdesi, te aftësia për të pritur, derisa dashuria vetë të hap dyert. Këtu i vjen fundi përrallës. Dhe kush dëgjoi, u bë më i mençur në zemër.